Unë gjatë jetë e burë. Unë gjatë jetë, për i ka kështu he burë i lëllë. Rejt e për i rëfshit Kosovë. Njëva se një niko dalis lihat. Anëse Abdullhoxha i kam letë burat, nod, e po i pajtojnë qaqe nga të resë. O, pasha zotën is lihat i ka dalë. Abdullhoxha e Ramadash Abanit të nga nga të resa që nga i qesin ujdi. Is lihat ma të rëbë të ma të drejtë kur një nikë s'ka dalë. Ashtu në ime dhe na në rrëft Kosovës, hajtë të mirë me të pra. Ka dalë he burë, ta më shtjelin nga një duanë, se dhe kani tu pas kalove. Duanin besa nuk ta fi, se unë nuk kam e du me dalë një slihat. Hajtë të mirë me të pra, hajtë, hajtë. Mirë bura! Mirë! Du me të fisem nga kanë ardhë. Kanë ardhë burra dhe nga Kosova. Dërzant janë shtije për nga tresat e sodin. Burra, edhe sa do tjetë këtu isliati? Djej pajton tri gjaqe, dy nga tresa e një gjysëm barë. Edhe njëherë po e thëmë se ne do t'i plesnojmë të në rastet e do t'i prejmë ashtu që shneve në duke që është më e drejta. Kush del për i sliatit e ka me bërgj me të regu drejt rastin e vetë e me upajtu me vendimin e i sliatit. Jemi mbledhë këtu 12 fise. E për se cilën pajtim e mares, do t'i saktojnë ndërzëndë. Qysh të vendoset këtu, ashtu dhe mbet mëra paska. Mas porit po fillojmë me nga të resën e syllë salijit dhe të rezje pysenit. Edhe Syla dhe Rezjepit e kjenë këtu. Cili për juve të dyve po fleti pari. Le të fleti pari, Syla. Mashkujt e mi kanë qitë parë pushkë. Dhe ja kanë vra djalin më të mirë të Syles. Pra nej, rëndi është që ajë me folë më i pari. Unë do t'ju kazoj qyshe kam një dhe qyshe kam pa këtë nga tre stonen. Dhe të fletë edhe regja dhe të thot rejt vetën. Shpia regjës dhe jemja gjithmon e kemi qu mirë me zveti. Kemi hy e kemi dal me zveti. Kur njëherë, mes nesh fjallë pas nuk ka.
Bashk kemi shku me e punu tokën. Fëmia janë rritë bashk. Bashk kanë shku në malë. Bashk i kanë rojtë gjanë. Kemi qenë miq e jarana. Jemi kojshi dhe jemi fis. Para 6 jave, djemë të regjes, Zeqiri, Rama e Hyseni, kanë dalë dhe më kanë vrarë djalin Jetishi. Më kanë vrarë, cili prej tyne ka shti nuk di, asë që kam dasht me dit. Më kanë vrarë dhe mi kanë lanë jetimat në derë. Lëvën burët, misht e jaranët, akrabat, mashtë i djallë, Recep Hyseni nuk ka ardhë me më parë për dhekë që më ka ndodhë. A i ke që fjallë. Shkoj bëni selam Recep Hysenit me ardhë me më parë. Me ardhë, tu me krejt mashkujt e vetë. Pa ardhë Recep Hyseni këtu me më parë, unë djalin tem nuk e shtim dhe. Vita që shregja sërën të pamë. E gjithmonë e kem pas adet që edhe vrasi me ardhën të pamë. Kemi qenë kojshi dhe mit një fisit. Mbezgjysore, erdhë regja me mashkujt e vetë. Ti u qëtë gajetin, bura. Vdekje e mate, po.
ka që pas ka pas. Sir, apo mërësit të shbë burë? Jo, req, nuk për mërësit në. Gjallë jeme pas ka pas e gjellë, e ju taksiratë. Req, a u mërësitë? Beca bolë. Zotit Lash nësh. Mi që shokë shnosh. Edhe neme që se e maznije, Zotit Lash nësh. O, të falit njerës. Apo mërzit e shreq, që në ndodhi kjo nga tres me zveti. Besa fort, besa bur. As gjeri im me pas dek. Nuk mu kësh dhip ma shumë. Mbaju bur, e mos u mërzit. Emramja në ardhë me hajrë. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم آمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة si lejo mashkullt me dal as në bër. Se kam frik, mos po e vret kush, po dijen teme. Prej nesërmit, një muj dit do të mbaj të pamit, të pres me ardh, me krejt mashkullt tu. Bashk do t'i presim, e bashkë do t'i përcjellim gjinën që vinë me pa. Ashtu e të të bëjë, o syrë Saliu. Të falim nërës për burrin tënde, se dekje e madhe t'ka klonë. Izen burra, dit erdi regjant të mpam
me krejt mashkujt e vet. Ka bo gërët mav, ka prit e ka përcjev, qyshërani. Kërë mush muji, i thash, Zotë u lasht nash. Zotë u lasht nash. Syl. Zotë u lasht nash. Req të pamit e mbyrën sot. Prej nesit bes nuk kje. Djal, regja e ka matë mirin. Qësh përmëllan bab matë mirin? Cilin mas punëtori, mas trejmi, mas si vyshmi. Cili ja kish këput shpirtin nëse vritet? Zeqen bab, zeqirin. Aha, zeqen. Zeqirin vrajeni. Shpia regjës u mbyllën. Dyavdit e mbajtëm nër pushk ditën atë, po nuk e vra. Nushëm e vra do nipa e do djem tri. Por nuk dështëm. Do ishe mi avra zëqirin. Një natë Hyseni, rëndin e kje edhe ti me folë.
kom qka thëm kur gjë. Qysh ka pol syla, qashtu është. E që një gjak isha me shtu. Djali i syles është para rastësisht. Jem nga tru diçkan me zveti dhe e ka të vra djali në syles. O, Ramadan Shaboni, apo na fol ti, apo flasun i pari? Fol ti, Abdul Hoxha, se unë vesh për ngoj. Kje pun të mshelet me kash. Gjaku derdh anë të dy anët. Vrasje për vrasje. Me qitë dërzënd e me dhanë fund kësaj nga trese. Jeni kujshi, jeni fis, keni edhe mashkuj shumë. E me vazhdu e këmarjin faroni kretë, qoni burë. Merunin kryk e bën jeni halal njeni tjetër. Shel me kaq. Burë, kofshit faqe bërë. Kushe ka rëni me dal tjetër para i sliatit. U do dal para juve, burë. Edhe u e kom një nga tres. U jam Shaban Hadri pe Skivjani. Pije fort e madhe. 20 mashkuj të pushkës i kam në shpe. Kam një nga tres të keqe me Mehmet Alin prej pëzharit. Krepari fisit Berishës. Mehmeti ma ka borç një gjak. E unë lypi hak. Lypi hak, po në kontasht me marë hakun, ku njeva se do deli slihati këtu një nik. Pra, po e lo, po pleçnjar, ti slihati ta pleçnjoni, këtë nga threjsë. E, qështë ta pleçnjoni ju, u ri pas fjalëve t'juja, e nuk e luj. Po thëm edhe njëherë. Kom mujt me qitë pushk, po nuk kom dasht. Ashtë këtu Mehmet Alia. O jam Mehmet Alia. Apo foj i poj ti Mehmet Alia. E pas këni gjak bësh. Apo lën me foj i pojri Shaban Hadri. Shabani ka lyt me dani si hatë. Le për Shabani pare. E... Kur njës kjo nga tres? Në shpe të Mehmetit është njës. E atëherë...
Mehmet'in lütfen. Merhaba Hodri, emhinin oğlu. Ebrita, tijorani. Konuket veta, sen kaon. O, şabane kompanyonu ne përpora. S'kime pas dhe me qasi aranit madhe, po, ime një oftë. E besam habiti kur ka zoj pse kisha. Mehmet, leja to fjallë. Qiken me madhon. Mik më të mirë se mu nuk mund është me gjithë. O, po të bëj kabull për mik. Misëm kja të burë, rrimë, bisedojmë, pa një më sushti. Qiken nuk mund më të rapohë. Që besa, mund është edhe fort bile. Pse nuk mund është? Oshtë e vogël, oshtë e manu. 14 vjeqe. E pos kësaj... Që, po pej kurit që i ka 14 vjeqe në koka e vogël. Nuk është e vogël, po është amon. Me konë ma e madhe, as që ta kisha lybile. Po qo e boma përhajt. Apo brit luta? Mos mërë të roja rado. Bur, nuk ta kom rënin për mi qasi. Nuk më ki rënin? Po kush po dhe veta më ki rënin ajo? Në mos ma paq ti mu rënin, ta kom u ty rënin. Veshki me madhon. Shaban Hodri, menoj se nuk o mirë burë me bhin lot e me mranu me këso fjate. Me të but e me të mirë për të thëmë, rëmë për ty nuk kom, ma gëtë mos ma qafë. Nga kaq ka për të thëmë, Mehmet Alia. 20 mashkujt pushkës i kam. 17 shpi i kam kushëri e akraba. Ton e di se unë sot komor me ta lyp qikën për djallë ten. Unë, dur thot, nuk thejna. Me bojë mu këthyë, dur thot, më keshin e më thunë, Mehmeti nuk t'ka bo kabull për mikë. Bur, mos ma bo këtohën, që besa u di edhe nërysh. Ja, për një herë, se këndër me ndërru të qikën. E, që shpo me do të isha vanë dyshe. E, ku do me mështi të lasha dhe bon po pritaj. Po vetë, qysha. Qe qysh? Da njull? Qe s'pushk? E lajmëroj kejt katunin se ma ke dhonë qiken për djon. E ti, në muj shme njën. Nane! Kof shpa që bal, që po kalzosh ka shtim, po besoj se je bur, e nuk ma bo kitë kojnë. Mehmet, ty ka njësë me të mlu pleçnia. E, djallin e ki tri, qka mund ti me bo? Je i pa zot, o Mehmet o, nuk ta qetë me muen. Po qo e boma për hajtë që shëndo, andetje zakonit. Shaman Hodri, mas këtyne fjallëve që mi the, menoj se mes nesh nuk mund të ketë mi qasi. Ashtu, a? E atëherë në koftë për hajrë mi qasia. A dalë punë më sugut, rritë, punë për në mabit e tjera. Bolenja, bile, pak si shumë e kam zgodhë. Më spesjove, ti bije parët, e më bo qikën gati. Më burë, më zonë më të nëshe. Kjo punë morë full me kaqë.
E mbaj mendjen kismet koft pa hindimin me martu djalin. Miro pafshëm për mik, e na koft për hajt. Bab, kina mur fjallin me zërë. Nga mirë që po thëmë, djali babës. Vesh ty kom paratire. Po boni kalzove kujtë për kitë zirë që nga boni Shaban Hadri me dorën të në fasë. Motrën me zërë nuk ja epi. Këtë punë le ati babës. Po janë dhësë kemë qare. Se në menor qikën, në gjithë qikën shume. Asë ku shërive, as burave të fisit, as kërk kujt si kalzova që shumë bo punë e fejesës qikës. Vendosa me jadon qikën, për me rujtë ftyrën teme, ftyrën e fisit, e besave ftyrën e qikës. Krytë 5 jave, me nga 5 qaba hodri. E ki pa marrë me veti, edhe një kusherit veti. Pashtu që shemi marrë vesh, ti pruna paret për qikën. Sët dy javë, kismet në koftë dhe e marrë nusën. Gjehi barët. Të dokshin pak, veç falë. Vetë që legojën e priti paret. Robin, du me ma bo gati që shumë mas mirti. Leta dine dhe ajo se në qëfar shpije po shkon, e nusja e kujt është. Gjeji paret. Kof shpa që bol, Shaban Hadri. Nuk ka nevoj me pru ma tepër. Bol ke pru. Qere me metalia, për gëzim kemi arë, kemi arë me do vade. E, ti po më rejë bazën. Kjo dy nje është për të fortin. Ku është i forti, që atë jo drejtësia? I pruni paret e qikës qëshorani. I pruni paret e dojt i vodën. Aj, vetë e dojt i vodën. Njodën teme. Mu, su bëj kërësor për ku që sen. U bozë dhe shpi e shpi teme. E bona që i kënë goti, mas dy jove, edhe në kruqit me marë nusën. Së në qitë arkerë. Pasha zotin, më ke dalë burë, ashtu që shko me një. Hajde, po më prajë.
Mollin e murrum, e s'kim qka prej. Bura, hatina branda fin kaj kofi. Bol kemi fi. Po shpërndalën dhe për shpia. Nuk bo po im branda se kom ju thonë një dy tri fjallë. Hajde. Ju kanë zova kushereve edhe buave të fisit. Qësh ma mua Shabani fjallën e qikës. Ko ka bërë zes dita? Pse Mehmet mos me kalzu? Me pa dit, kur për gjall se kish marci? Edhe tash nuk avon. Qëri burra ti kapi marmet e ti nxon prikat. E ta kthejmë qikëm shpe. Kadaj burra, kadaj burra. Mos me vis janë. Da qikën me këthy, mu e kthej. Po qka bojmë atë? E cikave jush, e kë nuk është kur fa dënimi për Shabani. Aja petëm ato djoni gjeti, e ne na bjen hija keqë. Mirë ka Mehmeti, po tash s'ka më bua Mehmeti. Bura, a dojtë luftoni për tyrë teme edhe për tyrë fisi. Po, po, po. Qëri bura, unë sot push për qesë, dhe shtatini, jo kalablak, kanë shumë ashkur. 17 shpijon a krabuar kusherit. Dhe shpija Shabanit i konë 20 burat pushkës. Unë pushën për nisi, po ku nërte e pushkë, njësot e ti. Letë nalët, kur të nalët? Na pas ka korit. Pa liftu, nuk kem qare. Atër bura, pja bëjmë kështu. Mleni burat e fisit, tonë kush ban pushkë, me dalë e me rathu skidjonin, edhe shpin e Shaban Hadrit. Jo dy djel, me shkue të Shabani, me citë dhondi në banë, thuni jemi shoke, po dëna me lju pak me të guahit, qitë mani dhondi mu e në pa. Na kur pra për harë, e dalëshin pa që barë. Bravo, bura! Bravo, bravo, djem! Prajë ju ku! Ajë pasë, kovë si shnarë! Ajë pasë! Ajë pasë, kovë si shnarë! Prajë ju ku! A kini vëndë në kësajdë? Kësajdë është di ka, po është mëshehe, po i dje marrë! Këtë e në ardhë! Me ngutë pak, e mja ekë marrë! E ngusë, e ngusë! O vëndër! O vëndër! Ma t'il me ka, ku me dit ku e ka shti i kryet.
Mehmet, bir kuş mavrohat ya. Ti. Kreski vionin e kom rathu me burat e fisit. Edhe shpin ton e kom rathu. I kje dhe tre djem. Njonin son të bënë dhonër, eshtin e të qika. Bënë ma le, qikën son të pa burë. Mosh ku gjallë në derë nuk lohë. Jo, pleçnar, pleçnojeni qështë dini e qështë dati. Qa përdojë të shepan? A ka kalzohen drejt me metë që shokon? Nuk moj me rejt, vura. Drejt ka kalzohen. Fijem, fije. A ka nevoj me shtime bobe me 12 pleç, se nuk i ka ndru fjallë të senet. Jo, nuk ka nevoj. A po folë të shëllë ti, Shaban? Nuk kam qka me folë. Po, dhe ishte me në thonë se, ndoshta edhe unë ka pak e kom të pru notë me mi. E kom zonë punën në zxon. Nuk më kam ush synin se mund më bënë në i tkeqe, se që të pushkë. Menoj se nuk kam mujtë me rënu aqë shumë sa me qitë pushkë e me dirë gjakë. Kena mujtë më morë veshë dhe ryshe. Eres, si bo puna njusës? Masi të vra djali që e mërtëshe, heshtin e dhondër në një moshkull tjetër, a e lesh këtë shtratë e njusës atë natë? Heshtin e dhondër djalin e dytë. Heshtin e dhondër jo... që u tuta pi fjallëve të Mehmetit. Po, menova se ashtu duhet me bo. Menova qika nuk ka faj, e me lonë atë natë pa burë. Gjoku je mërë del, dhonë lypi hak. Këto të dini. Burë, ingum të dytë. Nga tresa koka keqe, gjaku a derde, a ka kush që dënë me thonë na i fjallë? Mbas jë mardhë këtu si pleçnar, mbas jë mardhën këtë isliat, unë edhe po flas i pari. Ti Shaban ke qitë pushkë dhe ke shpallë fejesën pa pëlqimin e babës qikës. Me këtë punë e ke ranu dhe ke detyru që edhe Mehmeti me qitë pushkë për me e laftyrën e vetë dhe me dalë faqe bardë për parafisit vetë. Pra, ka qitë pushkë dhe vrata ka djali.
Këto dy pushk, e Shabanit për fejes, dhe Mehmetit për me laftyrën e vetë, jesin barës. Shabanit nuk i bjen me lyp hak për djalin e vram, se ka prek merë, në mus, ja ka marë ftyrë. Pra nej, gjaku i djalit vram, metet gjak i hupun. Ftyra e neri jenë më të ndase të në tja. Avdulli mire ka preshnua të punë, to tjetër s'ka. Dryshe nuk bëhat. Gjaku i djalit metet gjaku i humë. Por na metet një punë që puna e nusë. Qka me bo me qikën e Mehmet? Unë po me dhej kështu. Shabani duhet me shu nusën. Po me nej një aksu i Mehmetet qikën. Aje qikën marë më zarë. Gjako dherë për ta. Aje në të shpi e ati nuk mundet me pasë. Pra, Shabani me aksu i qikën Mehmetet, e Mehmeti për jetë bërsh me apague martesën e djallit Shabani. Mire kërë Ramadan Shabani. Të qitën përzënd, të pajton me besa bes, dhe kjo nga të res me flejt me kaq. Ky është vendim edhe Isliadit. Ju bura do të kini nije, pra do kohë e konfor gjokën e vaut. Ju nështë të kini nije, po me gjallë dyre, Ramadan Shabani, do të nuk e din. Dur se në musaj e magrati vaut. U mërë dhe burat, erën të onë, thanë një afaj, mu pajtuk. Sërë e fala se e këm pa dorsë shumë atë vahë. Nuk e fala, po e dhash besë gjithë bërë në lume. Thash, osë fukare, kalabak, dhe të kohën grunin, dhe të mirë bereqetin. Kërën vjeshta, janë ala besën, dhe ndosa me vrë. Në ditë, u qova e ju përvila shpistina. Ka dole hipa të tavan, se e disha se pej tavanit mas mitë më me pa nod edhe me vra. Herë do kur Mehmet Alia ka më vra, edhe ka më vra me drejt.
kur kush nuk po thot se s'ka drejt me t'vra me metali. Por va dhën diqysh, mu mundu e me përmesh këtë punë mi anjë kry, e me pagu me pare, si mas kalu një t'lekës. Jemi këto punëtash, njesër ma atë kurani, Abdil Hoxha e Ramadan Shabani i pleshnojnë të punë. Qysh pleshnojnë, ashtë të mbesin. Po, nasë edhim këmi arë për një punë tjetër. Po, për hajrë koftë, po mirë se një arë. Tahiri, a i kujshinja rëtë, e ka fërë postermen, e e ma ka quë edhe të kirë darë postermë sotë. E si të bjëte e rritë okës ke marë më të marë? Paliminerës pe i Tahirit, edhe pe juve burra si një arë më më thirë, po unë nuk mu i me arë. Besa mund është edhe nuk i qarë e barë. Hamë dajtë, e rrimë, e heki më mërësit. O burra, që besa zotit nuk mu i me arë. Ishala ata e hanë postermen në të shnosh, se unë nuk mu i mi. Besa skepë se tutësh, në besë tonë një, e me meta dhja është burë, e kurse me njaj nuk qëtë. O burra, nuk po tutëna, e di që kur jëmë me juve, me meta dhja nuk qëtë pushkë, po unë nuk mu i me arë. Ata e pëse s'mun është me arë? Nuk vëm për arë kur qësh, si të bjën tjerë të tokë në vimet marim e mos në e prish qëtën. O burra, mos e mushtëm, se nuk mu i me arë. Po tutësh, Selim, po tutësh, pe i me metalis. Jo, bë burë, nuk kom qka më ututë, unë ja kom gjaku në bërqë, e her do kurë me kryje kom me pagua, po zemëna nuk po mrej më arë. E që tash burë nuk po mëjnë më të marvesh. O burë, dhe utë, unë e kom vra njërin, bigari hak, e dhe sët, shpija e ti, gruja, njona, thminja, kajnë për gjithë ditë për tonë. Bile dhe nërë teme për një thmin e ti të i kajtë në borë të lykë babën e vetë. E aj Rahmetlija sëtë është ka kalbet në dhe, e une me dalë në përdarë ka me bon qefë. Nuk banë bërëpura. Zgatë që dorë, që së fjallë kur nuk kom një, ko ke burë i burëll, izëm. Habiti Selimi me këto fjallë, habiti edhe preku. Ata, misë të ti, avarat të ti, shkunë. Po, nuk di shë alo, a do t'a vrasë, a nuk do t'a vrasë. Preku me fjallë buta, me fjallë burash. Po nga ona tjetër, njërë ke parasysh, lau i vramë. Mija je tima. U sas mëre? Jëm në Metalia. Qile dherëm? Qile dherëm burë me sutot? Do të me do të zotit je. A dhe bërë me Metalia? Jo, burë, zdo t'him rada, po ti do t'vish me muë. Po ti the ndorë tonë dhe ndorë zotit jam. Ecë. Thank you.
puni bura. As njërë mos me të rritë për janit. Uno. Nga një bura që ka për thamë. O, isha të matë cilimit. Kërën të ju dytë me marë. Kërën të dërët pas tërme. Jo që ishi tre. Po dhe tri dhe jetë ishi të kohën. Pa që i të pushë kljohën se kisha, se sot e pa të bon jetë me vrasi linje. Po kërën jeva se për dhem ka vlohu jemë. Kërën jeva se për dhem ka thmija ti, që po ka në Filipin babën. Kërën jeva të fjartë mira që i tha notë vetë, për shpinë vlohu temë. Nuk e vrava, po ju prunën dartë pas tërme. Jeri dërzon, e 12 fise, se me sotën, selimi për meje, është i falë. Kime me që bura. Ome me Dalia! Faleminderit që e falë gjakun njodhën teme. Ma ke nëru, o gjakun dhe konjakun. Byrën burë, ullu. Je i mirë se ardhëm. Sonë të kam darkën e postemës, hadë urë në ullu. Falem lirës burë. E hokshit me shnoshat pas tërnë me miqën e jarona. Po që besa, o, s'moj me najtë. Kjo e mirë që burë, pas fosë në barë, burë. Edhe, E fala për i fjartë mirë që e foli. E fala se parë së është burë. Kjole e me gjabë dyrë për amungon. Fjale e mirë, fjale e butë, fjale e burit. Fjale e burit e fjale e frimit është me lemë për setëllën fjallë. E fala edhe halon e kohë. Shabonin, Sune fala se ka prej kran, ka prej burni. Gjithmon kam thonë, gjaku falet, po nguca nuk falet. Temi Gjabdyr, dhe tira vëdan Shaboni, e pështu të këtë punë. O, në pajtu me Shaban Hadrin, pajtona. Edhe martesën e djallit, ma si po thoni ju, o ja paguj. Po boni, dhe ma shoj qikën, dhe ma lave jushkë. Unë e ndjeku edhe pa një qakë. Me zërë ma ka marë fjallën e qikës, e që besa cëk me zërë dhe ka me majtë. Ti me qitë ma pushkë jo heqë? Kush del para i slihatit, e ka me bërgjë dhe me najtë para pa fjallëve t'i slihatit. Bane qitë e pushkë, edhe njerë për këtë punë. Ta dishë se ti me të Shabanit bërgjë për dy gjashe. Ta dishe dhe këto se Isliati mundet me të përzën për i kadunit, veç me rove me thmi. Ora tu ambetin shkret, krejt kaduni me i kulot gjëtë në to. Orë me Gjabdyr, nuk kom lyt me dalë për akti Isliati. Jumë kini thirë, prandaj nuk e kom bërsh me nekë mas fjallet Isliati. Po masi ju po thoni kështu, atëhere, unë lypi me pru plakun tem. Du me pru plakun tem, kota zgjedhjon, e hajnë me fleshtu punën teme. A banë fleshtuar, që dhe na me e thonë në i fjallë. Vërë, pëse jo?
me mendimin e juj. Po ja kisha bo pak ma nysh. Nuk po di qysh. Po thash, në mujshi me ja letësua pak Mehmetit se qenë ka bur e trim. Bur e trim po, po. Bur e trimi nuk qëtë pushk. Bur e trimi qëtë pushk, veç për vatan. Pra, kështu si ta kjo vlau i Kosovës, po e letësojnë pak edhe Mehmetit. Ti Mehmet, me jale dasmën Shabanit, e Shabani mos me lëshu nusën. Po ku të shkoj nusë jam të pamë, dhe baba i vetë. Atëherë, baba i vetë, me e nalë qikën, e mos me jalanë ma. Pra, Mehmeti me e nalë qikën, e jo me ershu Shabani. Lecimi është aty se gruaja e nalëne ka dalim për i gru së lëshume. Mendoj me burra se Abdul Hoxha pat mire ka prej këtë punë. Qka po thuti Shabani, si po të mërmenje. Mirë s'pon jenë, po unë fjallën e istihatit nuk e luaj. E ti Mehmet, ta dish kjo është fundi. Mirë ke pri me Gjabdyr. E mërtit, gruja nale ka mosëm kime të cegruja në shume. Ma pak i bjen hi e keqe. Po, që është të barish bur, mu qika për bjetë dhe jushtë. E pra, unë du me dvetë diçka ty. Qka ka mërë nëmja? A kanë ardhë këtu këta pleshnarë dhe burët e 12 fiseve me dhezjarë a me shumë zjerë. Qo merën kërëk Shabanin e pajtoni. Bura, mësë në upë një ditën se kjo punu pleshnuën të ka me mitë. E kje pun të flenë me kashë. Me Gjabdyr, sa për mu, dërzat nuk dohën. Dërzat e fjallës teme, u jam vetë. As për mu nuk ka nevoj me qitë dërzat. Edhe unë fjallën teme nuk e liuj. Ta shpofullin si burrat e dytë. Dërzënd duhet me i qitë pa tjetër. Dërzënd nuk qitën veç për juve, dyve. Po për të mashkujt e juve dhe për krejt fisin. Pa dërzënd, marese nuk bëhet. Matë, që duke edhe në cigare burave. Bura, sot po lëm me kaq, po am drejt
Po shohim pak. E mbas darke, do t'i plesnoj edhe nga tresa tjera. Bon bosh, e bon djeva. A bon me ta bonit vet në arë burri dhe. A mësove gjasat për këtyre kullava, apo veç? A ta lana e fjallë, Abdul Hoxha. Besa, mësove fort mirë, bide. Së dhe bosh, se kush është burr, e kush është tre. Au, po që besa gjos pas kemë sot. Këto i kemi ditë të tonë. Besa une nuk i kam dit pas njerë, e druës edhe sot nuk i di bash mirë. Burë të rimi thonë ati që mban push e qet push, ati që lufton për ftyrë dhe mërë të vetin. A jo, shazote nuk jenë të hec. Burë të rimi, shqiptar, është ai që nuk e ka bo vetën me vra push, e asaj vetë nuk vrekan. Burni e trimni është me cit push për vatan. Hajt, të mjërë vet, se shkova. Hajt, kofë që mjërë vop. Hajt, o buri Kosovë.